Eduard Rukitje nga nga ne për djelmoshat e grupit Rilindja, ansamblet Rilindja, cilët juftoj të nga bashkangjiten, derisa vinë unë po i prezentoj. Jemi me Olsi Gjoshin që është në violin, me Endri Stavilecin në mandolin, me Ari Uniku në kitar dhe me Modest Zekën që luan def. Përshëndetje djemë, faleminderit shumë që erdhët edhe që u bëjt pjesë e programit tonë. Përshëndetje. Na keni kënaqë edhe me këtë. Përshëndetje shumë. Jeni mësafletët ma simpatik që kanë onë në studio. Gjithë janë të mirë, po ju qenë këtë kështu simpatik. Êshtë me Diana mundet me më thonë mu që jeni gjakohë, që jo me dhone, mundet të më po në kështë besej që pajtonë. Po shijet, ajo gjithka që po shijet. Mira, po nga të rëgoni që shë keni formu kështu grupin? Së pari, dashtë ta mi falenderu që ne keni ftu në emision. Grupin e kemi formu, të thët, me një formë jo shumë serioze, dhe të të kemi fillu me sa me dalë me i klasë, me bo pak muzikë shtu për qef. Unë e Modesti, Ari, shtu do shokë tje. Në ndërkohë dhe të pamë që pe ka sukses, e morëm punën pak nëzë ma me seriositet, unë dola në mandolinë, se s'par ishim unë e Ari gitare, Modesti në qapar, ma se i ndrum instrumentet, Modesti dule në def, unë e në mandolinë, e morëm edhe Olsin e në violinë. Edhe orkesa është këtu plëcu, u pa që pe kemi sukses, pe kemi ftesa. Që sa është formu kjo orkestër? Grupi u formu diku që 2 muaj ditë, i bje... 2 muaj e gjysë, po Olsin e kemi marrë ma vonë. A Olsi ku ka i fundit që pa? Olsi i fundit edhe që shpredohet u ka mas shpeti. A u ka mas shpeti, o që jam jetë. Po, si u bët pjesë e këti grupe tje personalisht, si erdhe, ishte syshe përmendje dhe djali bëmjerët do më këtë rasishme, apo ka në një historie atë? Po, jeni në shkollë bashkë? Po, pra unë edhe Edrin e ka qëllu rasisht me qenë edhe familjar, edhe ne për disa e nxë familjar e kemi njës me instrumente, në kitarë, s'par në zhanër të arktusës, pra me rock dhe rock and roll, pasaj fillu me dalën populore dhe dullën pra në këtë zhanër populores. Pasaj e këshërëm shaka një orkesër mi fillë populore, e ka defin, që e morë Modesin, e ka një violin edhe e formum kitë ansambl, shtu të vogël. Vokalo instrumental, edhe me zoë dhe me instrumente. Po Modest, me def, e ke ditë ma herë defin, apo e mësove pasaj rrugës? Po, që është ta dhe Edri, njëherë, do më thonë, një nukon me qapare, mas në Edri, mas u gjërej, unë mi provu defin edhe... Në perkusion? Po, jam edhe në shkollë muzikës në perkusione. Në klasë të tëtë këmë dalë tash, po Edri që është tash ma sugjeroj defin edhe u kapa. A të pëlqej fillimisht, a u do këtë e çuditshme? Jo, nuk më ka do këtë çuditshme. Violinist të i fundi, a? Po. Ti e kishe dëgju për grupin, apo? Po, unë këmë dëgju normal për grupin, dhe se unë konë një grupë gogja i famë shumë ju më po, ta shikëm po në për televizionë edhe ase, ma kanë quftesën edhe se mes mi pranu. Një grupë shumë potencial që në konë. Që shë prit grupin Gjakov? Jo këmë pojë në qarëshi që keni po muzikë edhe në përvend e tjera, po s'keni pojë që në Gjakov? Keni pojë se ftesa kështu që ju kanë ftu edhe jashtë, po që shë konë kështu fillimisht tjera aport? Që shke emocioni kër dollet në skemë? Shumë a vërtet, fillimisht në fillume në Ardi Gjakov, dhe dhe rrëtën e qëtetit, të një anisin e të dhëtën matë vogla, kër në po dhe të në vlerësoj punën dhe në aftaj në emision, në shumë në emision të Gjelali Lali e thirëm në Gjakov, mas tine të Milot Hasimja dhe kështu me radhë shumë të popularizu. E falë këti popularizimi, që bom me mjaftë punë, se në përshë të ditë ushtrojmë, në aftun këtë verë kemi pas mundësin me qenë në tri në ndarë të ahengut, pra pensionimin, martesën, kemi bo muzikë në pensionime, në martesë dhe në synë ti. Në kanë ftu gadi me bo muzikë, shtu kemi bo muzikë, ka shku shumë mirë, të një ndatë knaqën. Mirë, tëmë, ajo më majë në cëshmja, që ndatë knaqën, po më interesën për ju, e ju një shumë të rije, dhe shambull muzikën që e bo një ju sëtë, shambull në ti që ke qenë në mandolin, ka qenë Muarre Mici, shambull dhe gjenda që ka pasë mandolinë, dhe shumë mirë që shambull për juve aty në Gjakov, po edhe në përgjësi që mi trashigu, po qështë keni bo tekstet, a i keni mësua, a i keni pas problem me tekstet, fillimisht, qështë ka shku? A keni pas në i mentor, në i profesor që ju ka ndimu? Kërësisht bazohëm pra në dy libra, i kemi libra me 1200 këngë, Dr. Gjevdet Bytyshit, edhe kemi
profesor doktorët në muzikolog Bara Lati, pra tradita muzikore në Gjakov, edhe ka puna për kraje, s'kemi jashtë për kraje të madhe, pi edhe instrumentistave tjerë, si që është Besar Vula, gitaristi që e përshëndesë se po në shikon, edhe arsimtarja jo në muzikës që mas pari mi taku më ta, ja kemi njësë këtë orkesër, arsimtarja Agona, përshëndesë edhe ata, edhe Ulind Komoni, profesor jam i gitarës. Komoni me ka një përshëndet dhe të veçantë, se në ka një mu shumë, koma s'kohet. Pra, ne po flasim për një prejardit një qytetit që ka traditë, të do mos muzikën qytetare. Kështu që besoj se vetëm këtë vështirësi nuk e keni pas, për me gjetë një shembol se prej kujt me marë, se me dëgju, se qëfar me trashëgu dhe qëfar për të publiku nga një ansambël i Gjakovës, shu që paka shumë pritë shmërit janë. Qëfar janë komentet e artistëve ose dhe familjarëve të juaj për faktin që ju jeni kaqë të ri dhe këngë që ju këndoni janë shumë vjetë, më të vjetra se sa që jeni ju? Shumë e vërtet, pra kemi pas komentet mira për i shumë artistëve, të fillu pra nga Tezja Modestit në Zafet e Shala, vetë këngëtarja, grupi a shikët, kemi dëgju që jo kemi pëlqy, do të të këngëtarëve tjerë. Unë ju njëva këtu disa komente që jeni Ashikët Junior. Njëve në thojnë Ashikët Junior, ne jemi adhërus Ashikëve, i përshëndesim nëse në shikojnë, se që shpishini e kemi edhe një farë kongë të të në nga mundohëm mi vazhdu. Do të kongë që i kanë gjithë ata që nuk i kanë bo, ata i kanë i bojnë disa kongë që nuk i bojnë sot këngëtarët aktual. E nga kongë të Ashikëve, do që i kanë CD-ja, ato mundohë mi rikujtu, do të të shakan bua shikat, ne mundohë mi vazhdu që ato, se shikat kanë arrit një moshë. Për këtë arsye është dhe emër i këti ansambli, emër pra është Rilindja, është emër shumë i qëllun. Ideja këti emër ka qënë në Modestit, arsye të që është në gjithë këtë emër është jemi ka mundohë mi Rilind kongën e pasur qytetare, jo që është e vdekne, po ka nevoj për ma shumë popularizim. Dhe kjo është arsyeja, dhe shumë e gjetur në ashtu si që the Modest, si erdhët e kjo emër? Po, na... Më së të rego Modest këto. Rastësisht më ka ardhë i nakon, dhe më thonë, basë ushtrimeve që i kena mojt, i nakon rastësisht duke o këthyt, dhe më thonë, e për shtëpia, dhe kem duke me ndu që është mja në gjitë grupi temër. Që është mja vënu grupi temër, edhe mu vish më shken në dërmenë e Rilindja, dhe Edret edhe ojt i pëlqe dhe jalam ashtu. Qyshë bre do në shkollë, për shokëve, shokëve të kjasës? Se i ka qenë interesant kështu komente, të ashtë edhe në për Facebooka, në për Instagrama. Mas pari, do thotë, të nëve ju ka dokë shumë interesant. Shumë në Gjakovë, si i patën bëhatë emisionin e të Gjelal Kaci, fillun njerëzit, ku dishim e ndru, për shumë bravo, kështu e znu mirë, në aftun, në thanë fjellë të mira, aty mase kur dulem të në Klan Kosovë, aty ka qenë një arbumi veç. Prit në tash, pas rëtë kësë, se po në ndodhë. Këtu është vula, këtu është vula. Dëmë pas taj. Jashtë vendit. Jo, neve në ka ardhë mirë, se kur në rame shku një herë në Prishtin, neve në autobus në njoftën edhe në thanë, do të të për kitë mundi që një ka bëni, biljeta të kini prej neve, biljeta. Nuk po që opisan edhe ma qëtrajta, po mjaftën kjo gjohë mirë që e ka bërë. Êshtë një respekt, fatishtë. Mas nejë vëtët me Diana, ju Gjakovarës kini qefë me pagu. So është ashtu, ka unë puna. Mirë, po bërsh ako, po du mjë pyte edhe të qëja, shambull që këto këngë që piralizëm, api kuptëni në kuptimin kështu edhe prej gjyshërve, prej pokojstëri, kështu të këngës që mi kuptu tamam, jo shambull vetëm mi këndu për manësh, po tjeshtë mi kuptu gjenezën e këngës e përmendit disa prej librave që ju edhe bazoni, po keni vështirësi mi kuptu atë gjuën kështu pak ma e vjetër përsej që sot duke di që keni TikTok a këto. E kemi edhe një këngë, cilin në ditë dhe sotit na kemi kërku bolë, po si që duke dhe bojmë vetëm na, është e në qizune në plakën Kapran Vera të Shëkaj Dardushit, në të dy në aksion quët, edhe tekstin e kemi kërku gjithka në ato libra, kemi kërku në Google, nuk e kemi gjithë fatkesisht, edhe shka kemi bo, unë edhe edhre, kemi shu videon, edhe kemi ngu, fjallë për fjallë, edhe mendimin e gjyshërve, që e kuptojnë, besoj ma shumë, që edhe janë të mësumë në këtë muzikë. Edhe, a rritë të sot, keni pjesë të repertorit të juaj këtë kanë?
Mirë, Olti, kisha dosh me di qaj, fal, si janë planet, qaj janë planet, qaj janë pritëshmëri që ti kemi edhe ju si grup me këta grup që keni formu? Pritëshmërit janë shumë të mdoja, që shta dhe jetëre në Gjakov, pas disa emisioneve ja ka njës shumë me folë për ne, dhe pritëshmërit janë si ta shumë të mdoja, për ftesa për emisione tjera, po shumë. Mirë, dhe një me realizu shambull klip, dhe një kong t'juajen. Po pse, më s'mi bo dhe një klip, e shumë një. Kemi shënim një CD, aktualisht, me mujtë mi bo. Një CD live, apo? CD, një qizim me një... Me ripërpunime, një qizim profesional, kemi dëshirë, që qëtash mas disa mujtëve zëmate, i me kaldojmë mi bo, po moti në zetë e kështu e lame e shtim se kemi pas për kraje prej Luna Pictures, ka thonë, dojmë ju bo një qizim falas, falenderojmë shumë, kur kalu masaj të muzeo etnografik në analen, a një ata djemë që bëni muzik, po, e keni edhe këtu një, e keni mundi më ardhë kur dëni mi qizu një video, të muzeo është natyrë ma bukër, kuptot se neve në përshtatet me sidin e kongve. Edhe deri vonë një problem i këti grupi ka qenë ku më bo prova. Po. Se prova për shumë kemi bo në për shpijat një tjetërit. Po, u dalë dhe diku problem se familjar tje ka ndasht kuptohet që të si. Se, në nuk e qojmë, do të thotë kongën dhe në fund, bot një gabim, për shumë, hynë e ma vonë, gabove një notë e kësi. Edhe, në ka gjithë kati zhubit, e falenderojmë shumë, në ka bo një vend palat kulturës në Gjakov, me mujtë me ushtru, falenderojmë shumë, në ka zhidhë një problem shumë të madhë të i grupë. Që është shumë esencial, pa dyshem për me funksionu. Problemi maj madhë, sartë, u shëshim që shku kënë ma beti, ma spari, ku ma ushtru, ma desa të dhvim të ti jo një komprend, arja të dhvim, ja unë e sashtë. Edhe shala si një shku në ora 4, kër është koha gjumit, kështu, ma sregjë, se këni problem, a? Gjushe i po thotë ka jo nartë ka njerë, ka ora 4, këni po problem. Po besej që ju kam përkroa, po dhe familia dhe shëshnija dhe përgjithës. Shumë pak persona e i bin mandolinë, sot e mi njoftë nuk e njojnë shumë, unë e kumë vrejtë, i kumë vetë gjithë pjestarë të klasës, a dini shka mandolinë, a shka mandoli, më këqërshin, tam, a vëdhe i thudin nuk jem të folë shqipë. Dejsa, qyshinja në kitë instrument është interesant, se gjyshi, më ka patë të jara gitarës dhe ka thonë, e paske stilin si mandolinë. Edhe, gjyshi në kemi si udhës artistik. Nuk ka nëj shkollë muzikës, po tash unë e ari në shpi e bëjë muzikë. Edhe thëtë që qëto mund është mi ashtu që dekarë, qëto mund është mi. Apo është të fështirë mandolina, kështu me kure ki marë për e të parë? Shakën po, unë e jo, se ka dashtë i mujë, e ku me mësu fillë. Se gitarë, kisha një farë provojë në instrument me tela, si ku më ka mandolinë në moment parë. Me mësu, edhe e kam për qëllim që tash do të të masi nuk ka fërt mandolinisa, s'pa ku t'jam une, edhe mi mësu dhe dikon tjetër. Edhe në si dje, në shtapriteje dhe vjen duke urit edhe interesimi për këta instrument që t'inglon ka gjbukur. Për pi dëgjej ka herë do shokët mi, nuk kongën kumri i lalës që e këndu në pares, dhe nina shumë mirë, se kitë kongë nuk e bën kërkushtët, a shikat, edhe na eventualisht në këngëtarë shë nuk në ka rami në një. Kupi dhe gjithë do shokë, pisho që kemi arrit një pikë që limit, dhe vishë pjanisin mikë nuk, një ndjenë shumë mikë. A, keni personalisht do një këngë preferume, brenda grupit që gjithë e cili e këndoan, interpreton me qëfë? E kemi. Modest, cila është për ty? Për mund, qëta që e këna bu një këngë të re, e ko emrin Kapran Vera, Flok e Mdje. Po të pëlqen? Po. Që atim për këtë kënga, e din që sa e vjetër është kënga? Kushe ka këndu i pari, e din historinë? Gjako parë. Që ka Hajdar Dushi, pra ka këndu? Edhe këngë shumë e vjetër, ajo. Kina në ripërpunim të asaj kënge. Kina me mundu mi bo perfekt, atë kënge. Po për ty, e ka një kënge preferume? Edhe mu është një ndërtë matë preferua dhe këti grupin, për qenë shumë. A kina me ndëgju që atë kënge, apo jeni e ndëgju e punë? Hala nuk e kemi perfekcionu, do të të. Cilën kongë dhe të dojnë? Dashka me orë prapë. I kemi 50 kongë në repertuarë, cilat dhejt tani, tashme këto tërat nuk e di së i bje. Kështu kongë preferune se Harun Micek, na e dojmë, do të tësarë të shkojmë në prova, kemi kështu kongë të shpirtit, modesti, hinë oktavë, arë, normalun, tërcë,
mai sa një buhurie qut, është kongë që një Shqipni për latë, për me kalzu, jo, aje, është e jemi, ajo Elbasanit, jo, Beratit, këta kemi të gjukit fakt për profesor Baralatit, ne ka thonë, kja konga mai sa një, një Shqipni, ka thonë, një Shqiptari për latë, akoma nuk dite kujt është. Është një kong mjaft e vjetër, do thot nuk dit as prej cilit vitata. Po tash ka me qenj një kong që dëgjohet prej Rilindjes, apo jo, sa mirë. Po bën historin e muzikës së vjetër shqiptare, po dhe për kohën moderne. Mirë, unë po du me lonë në kohë dhe për dy kong. E di që da kur du më për një, apo e di që ju se keni problem, po i dëgjohme dhe dy kong për juve. Edhe po kënaqemi gjithë duke ju falendëruar shumë, duke ju dëshiruar shumë suksese që sot ishit pjesë e emisionit tonë. Edhe po shpresoj të takohemi prap, tash vit i ri afër, ndoshta mund të bëjmë diçka bashkë për vitin e ri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. A ju duhet më u dakordu për kënga apo ju merreni vesh? Jo. Po. Atë unë ju ftoj që të pozicionoheni edhe një herë tek vendi nga ku do të interpretoni, pra harruam i pyetë edhe stilin e veshjes. Shumë shumë unik kjo, po na tregoni herën tjetër kur vini. Po mbesin disa gjana edhe për herën tjetër. Po lëm për vitri ashtu, si që dha edhe me Diana. O, sa shpejt po vjen vitri. Olsi Gjoshi, Endri Savileci, Ari Juniku dhe Modest Zeka janë këta antarët e ansamblit orkestrës Rilindja, që si që tham, pra, dhe gjatë intervistës, gjare më shumë po marim vëmendi, po pëlqehen, edhe pa dyshim po bëjnë një kontribut të madhë, nuk e disa janë të vedishëm për kontributin e madhë që po vën në muzikë edhe në kultivimin e këngëve të bukura shqipe të gjeneratat reja, shumica për këtyre gjeneratave asë nuk i ka dëgju këto projekte. Rruqëm që se janë gati. Përse që janë gati edhe i dëgjum dy këngët të pastaj rikthehemi përsëri. Să te gândoi nebine bine, ne-ti bucur o părnașnie.
Shumë, faleminderit, mrekullueshëm. Me të vërtet, mrekullueshëm. I patëm grupin Rilindja të ndërruar shikues. Ne do të shkëputemi për pak, e pastaj do të rikthehemi përsëri me muzik, me një mësafir tjetër shumë special, si që patëm edhe qunat në fillim.